Ju përshëndes të gjithëve shikues të ABC News, unë jam Fabiola Hoxha, jemi së bashku në edicionin e mesditës, ku do të fokusohemi pikërisht tek dështimi i mbledhjes së dy qeverive, mbledhjes së përbashkët në fakt të dy qeverive të Kosovës dhe Shqipërisë që ishte programuar të zhvillohet ditën e sotme në Gjakov, ndërkaq kryeministri Edi Rama ka anuluar të gjitha aktivitetet e programuara për ditën e sotme. E për të folur pikërisht për këtë, ne do të kemi një lidhje të drejtpërdrejtë me kolegen e Siona Konomi, e cila ndodhet përpara kryeministrisë. Siona? E si të përshëndes, ka patur një konferencit e ndjeshme nga kryeministri Edi Rama i cili njoftoi edhe mosmarrjen apo anulimin apo dështimin të mbledhjes së përbashkët të dy qeverive. Për ditën e sotme, a pritet të ketë ndonjë tjetër dalje të zotit Rama? Jo, sepse duhet të ishte në teatr, pikërisht në teatrin e Gjakovës, aty ku do të mbajë mbledhja dy qeverive, por kryeministri ka vendosur të shkojë sot në një funeral. Dhe është funerali i Silvio Berlusconit në Milano, ku kryeministri Rama fluturon së bashku me ministrin për Europën dhe punët e jashtme Olta Gjaçka. Kështu që deri në këto momente nuk ka pasur asnjë koment shtesë nga ana e kryeministrit Rama mbi marrëdhënien e tij tashmë në ditën më të errët në marrëdhënien e tij personale me Albin Kurtin, por edhe një ditë e vështirë për marrëdhënien mes Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe do të shkojë në Itali për të marrë pjesë në një funeral ku marrin pjesë edhe liderët e tjerë botëror, por ne kemi komunikuar sot me zyrën e kryeministrit Kurti dhe ai nuk shkon në Milano. Pra ideja se mund të ndeshëshin qoftë edhe në mënyrë rastësore në këtë event mortor shmanget. Ndërkohë që do të shohim vetëm nëse kryeministri Rama do të zgjedhë rrjetet sociale për të pasur ndonjë koment tjetër mbi këtë çështje dhe mbi faktin që Albin Kurti edhe pse kaloi gjithë nata dhe Rama tha se do ta prisë deri në mëngjes nëse nata jepte këshillat mira Albin Kurtit, duke që nata ka qenë jo bujare për marrëdhënien mes dy liderëve dhe dy kryeministrave të shqiptarëve, duke mos sjell asnjë ndryshim tek Albin Kurti, i cili sërish nuk ka pranuar që të ketë një takim të ngushtë me Edi Ramën, por ka qenë i hapur vetëm për parashikimin e mbledhjes së dy qeverive. Ndërkohë, a mund t'i rikujtojmë edhe një herë me detaje e Siona, cilat kanë qenë shkaqet kryesore apo arsyet të cilat në një farë forme e detyruan kryeministrin Edi Rama të mos marrë pjesë në mbledhjen që do të zhvillohet dhe që ishte parashikuar për ditën e sotme? Së pari, përpjekjet kanë vazhduar deri orët e vona. Kujtojmë që stafi kryeministrit Rama ishte nisur drejt Gjakovës në kohën që kryeministri njoftoi një konferencë jashtëzakonshme shtypi. Nga kryeministria dje u dhan intervista mbi programin e mbledhjes së sotme dhe marrëveshjeve të parashikuara për të nënshkruar. Pra, nga ana e stafit kanë qenë të gjitha përpjekjet që ky takim të realizojë mes së dyja palëve, qoftë në nivel qeveritar, qoftë në nivel më të ngushtë, por kryeministri Rama saktësoi dje në mbrëmje se lëvizja e tij ishte një lëvizje unifikuar me ndërkombëtarët. Pra, lëvizja e Shqipërisë nuk duhet lexuar si një lëvizje e veçuar, por e koordinuar me ndërkombëtarët. Ne, tha Rama, Shqipëria jemi ndërkombëtarët, jemi euroatlantikët dhe bashkë me ta po bëjmë një përpjekje për ta nxjerrë nga ky qor soka Kosovën. Edi Rama u lat kuptohej se Amerika dhe Bashkimi Evropian janë në prag të sanksioneve të Kosovës, sanksionet e ashpra, tha kryeministri shqiptar, pasojat të rënda shumë vjeçare, por siç tha ai, u kishte kërkuar perëndimorëve që të jepnin edhe pak kohë, që ndoshta Edi Rama e bindte Albin Kurtin të kishin një pikë dakordësie dhe një pikë kthese. Dhe po përdorte këtë kohë si një mundësi që Bashkimi Evropian të frenonte përkohësisht sanksionet, por do të dilte fjala ndërkombëtarëve të Rama, sepse Albini nuk pranoi që të kishte një negociat më të ngushtë. Në mënyrë të përgjithshme, kryeministri Rama tha se Shqipëria nuk është një UFO, Shqipëria nuk është një vend i izoluar dhe se Shqipëria nuk mund të bëjë teatr në Gjakov për bagti e bujqësi, duke referuar të marrëveshjet e parashikuara për sot, për sa kohë Kosova është duke u djegur në sytë e ndërkombëtarëve. Pra, për kryeministrin Rama, zgjidhja vetme është që Albin Kurti të pranoj asociacionin e komunave në veri ku shumica serbe, në mënyrë që të hapet rruga e njohjeve të reja ndërkombëtare dhe antarësimit të saj në OKB. Zemërimi i ndërkombëtarëve, lodhja e ndërkombëtarëve për kryeministrin Rama janë një shenjë se Kosova s'do të ketë më një marrëveshje kaq të mirë. Ajo çfarë vjen më pas është më e keqe për Kosovën dhe as pak e mirë për Albin Kurtin, duke thënë se nëse Kurti nuk pranon të bëjë hapapas dhe të lirojë zgjedhjet e reja në veri dhe të lirojë hapësirat në komunat ku ka pasur ngërçje në katër komunat e veriut,
gjithçka që vjen më pas është më e vështirë dhe që pasojat s'do t'i vuaj vetëm Albin Kurti dhe qeveria e tij, por dhe qeveritë që do të vinë pas tij, por së pari qytetarët e Kosovës, të cilëve mund të ndeshen me një frenim apo ndërprerje të një lajme shumë të madh që kanë marrë së fundmi liberalizimi i vizave, që mund të jetë sankcioni i parë. Pesiona, të falenderoj për raportimin e drejt për drejt nga Kryeministria sa i përket edhe këti zhvillimi. Ndërkohë, ne do të qëndrojmë të flasim pikërisht e dështimi i mbledhjes së dy qeverive që do të mbajë ditën e sotme në Gjakov. Atje ndodhet kolegu Arlind Isa për të mësuar në fakt se çfarë po ndodh ditën e sotme, se si është atmosfera atje dhe se cilat kanë qenë reagimet. Arlind? Arlind, të përshëndes. Atëherë, do dojmë të dinim së pari se si është atmosfera ditën e sotme në Gjakov, ku në fakt do të ishte një vend ose të paktën sot do të ishte një ditë ku do të pritej të kishte një takim mes dy qeverive, ku do të nënshkrueshin në fakt marrëveshjet që ishin premtuar, por do të kishte edhe një komunikim i diskurtit dhe ramës sa i përket të gjithë dinamikave që kanë ndodhur së fundmi në Kosovë. Çfarë po ndodh sot? Si është atmosfera aty? Si është pritur e gjithë anullimi i kësaj mbledhje? Ka keqardhje, me sa kemi kuptuar nga njerëzit e afërt në kampusin e qendrës kulturore dhe bibliotekës publike Ibrahim Rugova të Gjakovës për mos zhvillimin e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive. Vëmendja do të ishte më e madhe se kudo pikërisht në Gjakov në momentet që flasim, diku rreth mesditës duhet ishim sipas agjendës Fabiol në kulmin e këtij zhvillimi, këtij aktiviteti. Këshillat e ministrave, kabinetet qeveritare, të gjithë përfaqësuesit zyrtar të dy qeverive, të dy shteteve duhet ishin tashmë brenda në sallën e bibliotekës ku duhet diskutonin në lidhje me marrëveshjet që do të zhvilloheshin, por mbi të gjitha vëmendja e madhe do të ishte se çfarë të rejash do të prodhonte kjo mbledhje e përbashkët e dy qeverive pas propozimit që kryeministri i Shqipërisë i dërgoi Emmanuel Macronit dhe Scholzit, kancelarit gjerman, në lidhje me asociacionin e komunave serbe, kryet çështjen që po mban peng zgjidhjen dhe arritjen e një marrëveshje finale midis Kosovës dhe Serbisë. Aktualisht këtu në kampusin ku do të zhvillohet mbledhja e dy qeverive janë afruar kompanitë logjistike për të larguar tashmë të gjithë pajisjet që ishin vendosur sipas protokolleve zyrtare për të bërë të mundur zhvillimin e këtij aktiviteti të ditës së sotme, i cili nuk do të ndodh. Ka patur disa detaje të çuditshme për hir të vërtetës, sepse sipas shefave të protokollëve, të paktën nga ana e Prishtinës, është njoftuar me një farë vonese lajmi zyrtar se nuk do të zhvillohet mbledhja e përbashkët dhe punojësit e godinave dhe institucioneve këtu kishin një gjysmë pritje, le të themi një gjysmë shpresë se diçka do të ndodhte. Sa i takon reagimit nga qeveria Kurti, i vetmi që është bërë dhe shpërndar për mediat e Kosovës dhe në Shqipëri ka qenë ai i mbrëmjes së djeshme pas konferencës për shtyp të kryeministrit Shqipërisë Edi Rama, ku thuhej se kjo është një mundësi e humbur për të firmosur 13 marrëveshjet që ishin programuar për të çuar në finalizim dhe për këtë faj i është lënë ekskluzivisht kryeministrit Shqipërisë Edi Rama. Pra nuk është thënë asgjë në lidhje me temën e politike, pra ngërçin në lidhje me ecjen përpara të dialogut dhe arritjes marrëveshjes finale midis Kosovës dhe Serbisë dhe tensioneve të fundit krijuara në katër komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Gjatë ditës së sotme, ndërkohë, me gjithë interesimin e fort të gazetarëve, zyra e shtypit kryeministrit Kurti nuk ka dhënë detaje sa i takon agjendës së tij të ditës së sotme, çka do të thotë se deri në momentet që flasim, pra për momentin nuk do të ketë një dalje publike të tij mbase një reagimi Kurti do të vinë nëpërmjet rrjeteve sociale, por detajet e agjendës ditore të kryeministrit të Kosovës nuk bëhen të ditura. Nëse do të ketë të reja, siç është shpërndar një komunikim shumë i thatë ose i shkurtër i zyrës së shtypit të Kurtit me gazetarët, do të ketë njoftime të mëvonshme. E vetmja dalje publike mund të theksojmë ka qenë ajo e para pak minutave e presidentes së Kosovës, zonjës Osmani, e cila po adresohet nëpërmjet mesazheve të saj në Parlamentin Evropian. Ndërkohë mesazhet e tjera të vakta kanë qenë nga ana e opozitës, por për këto mbase do të duhet të presim minutat dhe orët në vijim për të parë se çfarë
konfigurimi do të marë pas këtyre ngjarjeve të ditëve të fundit politika e ditës në Kosovë. Arlin, të falenderoj për raportimin drejt për drejt nga Gjakova. Faleminderit. Dhe qëndrojmë pikërisht tek reagimi që ka ardhur nga opozita në Kosovë sa i përket pikërisht këtij zhvillimi, shkreu i LDK-s Lumir Abdixhiku, i cili tha se Kosova po shkon drejt një izolimi të plot nga partnerët, por tani tashmë edhe nga Shqipëria. Ai thotë gjithashtu se Kosova nuk është pikërisht kjo Kosova që ata kishin menduar. Anulimi i mbledhjes së përbashkët Shqipëri-Kosovë ka sjellë reagimin e ashpër të opozitës në Prishtinë. Një ndër të parët që reaguan ishte kryetari i Lidhjes Demokratike në Kosovë, Lumir Abdixhiku, i cili përmes një postimi në rrjetet sociale ka akuzuar kryeministrin Albin Kurti se po e izolon vendin çdo ditë më shumë. Abdixhiku theksoi se fal kreut të qeverisë, Prishtina si asnjëherë më parë ka humbur mbështetjen e Shqipërisë. Kosova fatkesisht vazhdon të rrugtoj drejt izolimit dhe vetmis, këtë herë si asnjëherë, mbetëm edhe pa Shqipërinë. Po mbesim dhe do të mbesim pas e cilin aleat që qëndronte me ne në çdo etapë të vështirë. Kjo s'është Kosova që e kishim menduar ndonjëherë, Kosovës i duan miqtë. Edhe për ish ambasadoren e Kosovës në Shoba, Vlora Citaku, kryeministri Kurti është përgjegjës për prishjen e marrëdhënieve me ndërkombëtarët. Kosova nuk i takon një njeriu, shkruan ajo në një postim në Facebook, teksa sqaron se si Kurti i ka dalë kundër aleatëve. Çfarë Kosove duam ne për fëmijët tanë? Të izoluar apo të integruar në BE dhe NATO? Kualiteti aleancave dhe mirëmbajtja e tyre është po aq e rëndësishme sa edhe sovraniteti, shkruan ajo ndër të tjera. Qeveria e Kosovës ka reaguar pas vendimit të Ramës. Për mediat venda se zëdhënës i qeverisë për parim Kryeziu ka deklaruar se është hera parë që një mbledhje përbashkët anulohet në mënyrë të njanshme. Ai ka theksuar në Gjakov do të duhet të nënshkrueshin 13 marrëveshje të reja. Takimet bilaterale do të mund të mbaheshin çdo ditë tjetër. Jemi afër fare njëri tjetrit si vend. Nuk do të ishte hera parë që do të takoheshin brenda ditës, ka thënë zëdhënës i qeverisë. Si pas ti, janë qytetarët ata që do të humbasin më së shumti nga mos nënshkrimi i marrëveshjeve. Bashkimi Evropian ka përgatitur një paketë masash si sankcione kundër Kosovës për shkak të mos përfilljes së kërkesave nga ana e qeverisë Kurti për uljen e tensioneve në veri. Masat përfshin pezullimin e projekteve dhe financimeve të Bashkimit Evropian, apo edhe pezullimin e ftesave për pjesëmarrje në ngjarjet e nivelit të lartë dhe vizitave dypalëshe. Bashkimi Evropian ka përgatitur një paketë sanksionesh për Kosovën pasi qeveria e saj nuk ka marrë përbas kërkesat e ndërkombëtarëve për uljen e tensioneve në veri. Kjo është ajo çfarë shkruan Radio Europa e Lirë që citon burimet e saj diplomatike pranë Brukselit. Sipas Radio Europa e Lirë, sanksionet do të përfshijnë pezullimin e ftesave për pjesëmarrjen e Kosovës në ngjarjen e nivelit të lartë dhe vizitave dypalëshe nga Bashkimi Evropian dhe vendet anëtare. Do të ketë takime vetëm kur do të fokusohen në adresimin e krizës në veri të Kosovës dhe në hapat për zgjidhjen e saj. Sipas Radio Europa e Lirë, një tjetër sanksion ndaj Prishtinës zyrtare do të jetë pezullimi i punës mes grupeve të Kosovës dhe Bashkimit Evropian, që janë krijuar në bazë të marrëveshjes së stabilizim asocimit. Një takim i nën komisionit për tregti, industri, dogan dhe taksa që duhet të mbahej më 8 qershor, nuk është mbajtur dhe pritet pezullimi edhe takimi i nën komisionit për drejtësi, liri dhe siguri, që ishte planifikuar të mbahej në datat 21 dhe 22 qershor. Kjo paketë sanksionesh nga Brukseli pritet të prekë dhe ekonominë e Kosovës, pasi do të ketë një pezullim të financimit nga ana e Bashkimit Evropian, sa i përket disa projekteve që Kosova ka paraqitur në kuadër të Fondit të Investimit për Ballkanin Perëndimor. Bashkimi Evropian do të ulë nivelin pjesëmarrës publik në zhvillime dhe ngjarje ku marrin pjesë anëtarët të qeverisë së Kosovës. Sipas Radio Europa e Lirë, të gjitha këto sanksione do të hiqeshin ndaj Kosovës në momentin kur qeveria e saj të ndërmerrte hapat e duhur për të tërhequr trupat e policisë nga komuna e Veriut dhe shpalljen e zgjidhjeve të reja lokale në këto komuna. Edhe zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano deklaroi nga Brukseli në një intervistë për Radio Europa e Lirë këtë të martë se ekziston mundësia që të merren masa ndaj Kosovës, duke qenë se nuk ka asnjë veprim të qeverisë së saj për ulje të tensioneve. Deri më tani nuk kemi parë asnjë hap të menjëhershëm dhe vendimtar nga kryeministri Kurti. Zhvillimet e fundit në veri të Kosovës vetëm dëshmojnë se përshkallëzimi po vazhdon
dhe kjo shkon kundër interesave të Kosovës dhe të gjithë njerëzve në Kosovë. Peter Stano deklaroi se Bashkimi Evropian ka ndarë me disa nga shtetet anëtare të bllokut, disa nga masat që mund të ndërmerren ndaj Kosovës. Mirë, jemi rikthyer në studio për të folur pikërisht për atë se çfarë po ndodh në Kosovë, për të folur për paketën e masave që është marrë nga Bashkimi Evropian ndaj Kosovës, e gjithashtu edhe vendimi të mbrëmshëm të kryeministrit Edi Rama për mos të marrë pjesë në mbledhjen e sotme. Kam të ftuar në studio analistin Mentor Nazarko. Zoti Nazarko, falenderoj që jeni në ABC. Përshëndetje. Duket se ka një masa shtrënguese që po vinë nga Brukseli në Shqipëri. A është Rama në koherencë me Bashkimin Evropian në këtë rast? Është influencuar, le të themi, ndoshta nga ajo çka vendosi Bashkimi Evropian për Kosovën? Sigurisht. Është një izolim kjo që po i bëhet Kosovës? Sigurisht, por nuk duhet, ndoshta edhe ju keni gabuar në atë që e konsideroni veprimin e Shqipërisë për të anuluar mbledhjen e qeverisë si pjesë masave izoluese për Kosovën. Po si mund të lexohet? Jo, sigurisht që Shqipëria është pjesë e komunitetit euroatlantik, siç e thotë Rama, por nuk është vetëm për të cituar Rama, ky është fakt. Shqipëria është anëtare e NATO-s, është më afër BE-s shumë se vendet e mbetura të rajonit. Kështu që në këtë kuptim, politikën e jashtme duhet që të alineohet, të rreshtohet me të. Së dyti, për shkak të statusit të veçantë ose marrëdhënies veçantë që ka Shqipëria me Kosovën, natyrisht Shqipëria do duhet të ndërtojë një sër sjelljesh të tjera që do duhet të tregojnë divergjencë me atë që po bën Kosova sot, por ama jo me intensitetin apo natyrën e sjelljeve që do të ketë vetë Bashkimi Evropian. Anullimi i mbledhjes dy qeverive ishte veprim i detyruar për shkak se çfarë është mbledhja e dy qeverive? Është tregus i faktit që marrëdhënia midis dy shteteve, dy qeverive janë nivelin më të lartë. Së dyti ka një dimension publik në cilin dy kryeministrat dalin përpara gazetarëve dhe ekspozojnë gjithë, po themi, nivelin e bashkëpunimit, projektojnë të ardhmen e tjera. Në momentin kur ti ekspozohesh publikisht në një situatë si kjo, atëherë ti e ke të pashmangshme të mos i demonstrosh divergjencat për cilën folim. Shqipëria është e qartë që pavarësisht BE-s, apo për shkak të BE-s, për shkak të NATO-s, ku bën pjesë, nuk është dakord me atë që po bën Kosova. Kështu që në këtë kuptim, është shmangur një mundësi publike që të ekspozoheshin divergjencat të tilla për para gazetarve. Së dyti, është shmangur një mundësi që Kosova ta paraqesi mbështetjen apo praninë e qeverisë Shqipërisë atje si mbështetje për atë që po bën. Pra të mos keq përdore kjo. Pra po thoni që Rama nuk ka dashur të duket si i pozicionuar me linjën që ka zgjedhur Albin Kurti në Kosovë? Është edhe kjo. Veprimi i Ramës është, dhe më thonë, nuk ka asë një dyshim që është i sinkronizuar, i sintonizuar me Bashkimin Evropian. E vetë tha që para se të filloja ditën sot, e nisa me një biset me Borelin, biset gjatë. Pra, Rama është informuar për paketën e masa ndëshkuese për Kosovën, dhe madje duket që Shqipëria është ofruar si lloj ndërmjetëse për ta zbutur qendrimin e Kosovës, për ta modifikuar atë. Kjo është arsye pse Rama ka kërkuar takim të tre. A nuk mund të lejohet braktisje, më thonë za. Jo, absolutisht. Ai ka kërkuar prej disa ditësh, dhe Rama u tregua i duruar, domethënë ose ekspozoi durim, fakt ai shumë nervoz me Kurtin, por për sy të opinionit publik kosovar, demonstroi durim kur tha kam disa ditë që po pres ta takoj. Ai me siguri është i zënë. Dhe jam i gatshëm që nesër të shkoj të atakojnë Gjakov në format më të... Dhe Kurti nuk po jep këtë mundësi takimi. Dhe vënë, është një sjellje e ngurtë e autoritetet Kosovës, për hirtë vërtetës, nuk e disa kohë kemi, për hirtë vërtetë nuk është thjesht dhe vetëm sjellje e kësaj qeverie. Nga dalë, për shkak të izolimit ndërkombëtar, Kosova është vendi vetëm që nuk ka liberalizim në vizë prej shumë vitesh, për shkak të rritjes së ekstremizmit fetar, për shkak të papjekurisë përgjithshme që karakterizon një shtet që ka vetëm 16 vjet jetë, kjo sjellje e Kurtit në fakt është bërë një lloj norme dominante e sjelljes elitës kosovare. Dhe megjithatë, një sjellje dominante e elitës, por kemi një president të Republikës së Kosovës që përgjatë gjithë këtyre zhvillimeve ka patur një gjuhë pak më të zbutur, edhe sot në fjalimin e saj në Parlamentin Evropian, ajo e ka bërë
ftesi ka bërthirje bashkimit Europian që ndroni pran Kosovës. Pra, një dit pasi de lajmi që do të ketë një mas sankcionesh, një paket masash, kërkon mbështetjen e bashkimit Europian Vjosa Osmanit. Çfarë do të thotë gjithë kjo? Duke si kur nuk është në një sinkron me Kurtin. Exact, apo jo? kjo që po bën bashkimi Europian, fakt, jo prezidentja, është tregu si qartë që kretë ndryshe nga sindroma e vetë viktimizimi që karakterizon elitën, që po flisja Kurtin për shirë, se bashkimi Europian është me Serbin, se shtete bashkuat Amerikës janë me Serbin, se Shqipëria është me Serbin, është një sindrom e çuditshme. Bashkimi Europian, konkretisht parlamenti, i ka dhënë mundësin presidentes, i ka dhënë një nderë, në fakt, të pas zakon. Dhe po thënë, t'i drejtohesh parlamentit Europian, është një nderë që i po themi, i jepet o presidentve, kryeministrat vendeve antare, o figurave me po themi reputacion global, që janë disident, Rugova, për shumë, i është drejtuar. Mi po, dhe përthëm, kjo që po i bëtë Kosovës, jo vetëm, në fakt, nuk është vetëm presidenti, aty unë pash Vasfije Gudman, Vasfije Krasniqi, që është një mbijetur e përdhunimi nga Ushtria Serbe. Pra nuk, dhe përthëm, gjithë kjo sindroma vetë viktimizuse që gjenë rëndom në mediat e Kosovës, jo thjesht në rritet sociale, gjirin e elites, nuk është reale. Dhe përthëm, është një loj, po themi, marije, dhe përthëm, që ose lloj faze turbullie që po kalon pjesa më e madhe. Nuk i shërben më pjesa e viktimizimit Kosovës. Nuk i shërben sepse nuk është realiste. Kosova nuk është sot viktim. Kosova është e favorizuar e perëndimit. Dhe kjo sjellja si pa, ky paragjykimi sipas cilit shikoj se po e marrin me të mirë Serbinë, që është një nga ato budalliqet e komunikimit publik të udhëzve kosovar, është realiste. Pse? Sepse nëse perëndimi e merr me të mirë Serbinë, që ta alineoj, ta arreshtoj me sankcionën kundër Rusisë, ta paqësoj Serbinë. Ky është i shërbim për Kosovë. Kjo do të thotë që Kosova do ta konsideroj gjithmonë në pak rrezik Serbinë, rrezik ushtarak Serbinë, dhe përpasojnë vend që ta harxhoj 500 milionë euro në vit për FSK, do ta harxhoj më pak, 200 milionë, 250, dhe ato para do t'i harxhoj për kulturën. Ku po shkon me gjithë këtë që po ndodhin? Ku po shkon Albin Kurti? Ka kundër një bashkim evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës së fundmi. Nuk do të thoja dhe Shqiprin, po vendimi që mori kryeministri Edi Rama duke se nuk e mbështet zotin Kurti, dihet që pa diskutim Serbinë ka patur kundër bashkë me Rusinë. Ku po shkon zoti Kurti? Në fakt, do të thotë është një lloj, po themi, do të ishte fatalitet që se thosha ai po shkon drejt asgjë, po shkon drejt vetë shkatëri, po shkon drejt konsumimit të shpejtë të atyre burime diplomatike që i janë dhënë Kosovës për shkak të mbështetjes që nga 1999 e këtej. Ai është duke shkatruar gjithë burimet diplomatike, gjithë miqësitë e Kosovës. Dhe, por e theksoj, për hir të vërtet, nuk është vetëm Kurti, nuk është vetëm qeveria e tij. Është një pjesë e elitës të cilët dal nga dal kanë ushqyer edhe në shtresat gjëra të popullsisë këtë lloj sjellje. Ky është shqetësimi më i madh. Unë kam përmendur në zgjedhjet e fundit në 2021-shin në Kosovë u zhvillua një sondazh për indeksin e popullaritetit të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Nga 73% që popullariteti i Amerikës ishte në 2017-ën, në 2021-shin zbritit në 53%, që do thotë gjithë ato përplasjet publike me Shteteve Bashkuara të Amerikës, për taksën, për takimin e Washingtonit, moderuar nga Trumpi, për do të për masat, për targat, për zgjedhjet në veri, të gjitha këto përplasje publike sjellin krijimin e frymës anti-amerikane në gjinë një popullsie të re në moshë, e cila nuk ka sensin e mirënjohjes për atë që ka ndodhur në 1999. Dhe dua që meqense zonja Osmani është në Parlament Evropian, i tregu si qartë që Bashkimi Evropian nuk e ka me Kosovën, po e ka kryesisht me Kurtin dhe me qeverinë e tij, dhe natyrisht Bashkimi Evropian dhe Rama është pjesë e kësaj loje, por përpiqet ta diferencoj, ta izoloj sjelljen e Kurtit raport me sjelljen e gjithë Kosovës. Por duhet që t'i kujtoj, domethënë për të ndërtuar një paralele historike. Zonja Osmani deklarohet publikisht si një lloj pasardhëse Rugovës. Mirë, por për hir të vërtetës, shpresoj që të ndodhi tani ky rrugovizim i saj. Për hir të vërtetës në 2001-shin Rugova ju drejtua Parlamentit Evropian me një fjalim. Ishte vetëm 2 vjet mbas mbarimit të luftës dhe
ai nuk përmendi asnjërin prej masakrave dhe krimeve kryer nga serbët. Ishte vetëm 2 vjet plak të luftës, ishin ende të gjallë. Ato familjet nuk ishin rreshtur sqari viktimat e tyre. Ai kishte një fjalim projektuar ka e ardhmja. Pra ishte një udhëheqës me vizion. Jo pse mendonte që Kosova nuk do duhet kërkonte llogari për krimet e luftës, por mendonte që paqja ndërtohet mbi pajtim dhe Kosova e mbas atij fjalimi e mori prej bashkësisë perëndimore mori një shpërbim të madh, mori shtetësinë e saj. Mori miqësinë me perëndimin që do duhet ta kultivonte. Unë pash edhe një pjesë të fjalimit të saj që gjithashtu është pjesë e retorikës vet lënduese, autolezioniste të autoritetit të Kosovës, krahasimi i Kosovës me Ukrainën. Në fakt është Rusia që tenton ta krahasoj Kosovën me Ukrainën, që është një gabim i madh. Nuk kanë ngjashmëri midis Kosovës dhe Serbisë dhe Ukrainës dhe Rusisë. Kosova me Serbinë nuk ka ngjashmëri as kombëtare, as etnike, as kishtare, as fetare. Gjithë pastrimet etnike, teknologjia e pastrimet etnike është e njëjtë, pavarësisht Kosovë, Serbi, Ukraina apo diku tjetër në Amerikën Latine. Madje për hitë vërtetës, ajo që ka ndodhur 1999-ën, është tregues i qartë edhe në dritën atyre që ndodhur në Ukrainë, se perëndimi, duke çliruar Kosovën në 99-ën, bëri një veprim të pazakontë, shkeli të drejtën ndërkombëtare dominante në atë kohë dhe ndërtoi një normë të re, futi ndërhyrjen ushtarake për qëllime humanitare. Këtë precedent në 1990 se përdori Putini, e pavarësisë në pas kemi një vendim të GND-s që e legjitimoi shpallin e pavarësisë. Putini, kur bombardoi Ukrajinën, përdori precedent e Kosovë duke e thënë perëndimit. Ju, në 1999, bombarduat një shtetë sovran me pretekstin se mbi popullin shqiptar që ishte pakicës së kohë kishte genocid. Po e bëj dhe unë për shpëtuar nga genocidi rusët e Ukrajinës. Pra, krahasimi që bëhet... është pavend në rastin konkret, se është histori krejtë ndryshme. Është kundër. Pavarësisht për bashkët, është vetëm lufta. Ku do të shkojë Kosova sot? Cilat janë skenaret e mundshëm? Do të rrihet Albin Kurti? Apo Albin Kurti do të vazhdojë komplet linjën e tij deri sa të arrijë qëllime, ndoshta qoftë edhe politike, dhe bashkë kemi diskutuar që ai ka qenë politike në këtë histori. Përpara zotit Kurti, domethënë qeverisë është domethënë është ose humner ose muri, një muri trash i fort, i gurt. Unë nuk besoj, ai është takticien. Unë nuk besoj që ai do të shkojë që ta tërheqë Kosovën në humner, do të tërhiqet. Do të tërhiqet. Do të tërhiqet. Unë besoj që ai do të tërhiqet, nuk e di momentin kur do të tërhiqet dhe nuk ka diskutim që në atë që po bën Rama, në atë që po bën Bashkimi Evropian, ka edhe një dimension, po themi, politik, që do thot përfshirëm punë të brendshme, po e banezoj. Çfarë nuk kupton tërheqja në rastin e Albin Kurti? Do pranoj kushtet e Bashkimit Evropian? Shumë e thjesht. Apo mund kemi një dërheqje të zotit Kurti? Më fal, tërheqja aty është diçka shumë e thjesht, populli shqiptar do duhet i treguar shumë qartë. Çfarë po ndodh, domethënë perëndimi po i thot atij tërhiq policinë speciale. Çfarë po bën policia speciale në veri të Kosovës? Ati ka KFOR. KFOR është armatosur deri në dhëmb. Edhe ka aftësinë që ta ruaj sigurinë. Çfarë bën policia speciale? Perëndimi po i thotë Shqipëria po i thotë trigje policinë speciale. Së dyti, ti po e mban policinë speciale për të ruajtur ca kuriozitar fantazëm të komunave, që shkojnë atje dhe flenë nëpër zyra, do të pa bërë asgjë, nuk mund të imagjinosh kryetar komune që nuk takon qytetarët. Pra jemi në kushtet që Kurti mund të... Pra thjesht duhet tërheqi policinë speciale, duhet tërheqi kryetarët e komunës dhe të përfshihet në dialog ku asociacioni... Ju e besoni që Kurti do arrit të përfshihet? Unë mendoj që po, ai thjesht po përpiqet negocioj një tërheqje dinjitoze në favor të vetë, sepse në qofë se tërheqjet pa marrë asgjë në këmbim, atëherë ai do të ketë disfat elektorale. Ai po përpiqet pra udhëheqës si ai mendoi për zgjedhje. Zënësi Bashkimit Evropian do të lexojë një pjesë të njoftimit të shkurtër të tij, ku thuhet se Bashkimi Evropian në pajtim me 27 shtete lidhet me Kosovën, ka përgatitur propozimin me masa me efekte të menjëhershme. Këto nuk janë sanksione, këto janë masa që merren menjëherë. Shtetet anëtare kanë mbështetur një seri masash. Këto janë konsekuenca politike, ndalje takimeve të nivelit të lartë dhe gjithashtu masa financiare. Këto masa janë të përkohshme dhe me mundësi largimi varësisht nga hapat që do të marrë qeveria Kurti. Pra, është tregues i qartë që ekziston
po themi, konsensus i plot brenda Bashkimit Evropian. Pra sjellja e tij nuk është një sjellje ta zëm që ka simpatinë e pjesë të Bashkimit Evropian. Kjo që po bën Kurti, në fakt e ka bërë Aradina dikur para 4 vjetësh. Por aso kohë ai kishte ta zëm mbështetjen e Gjermanisë dhe të Anglisë, të cilët ishin kundër ndërmjetësimit të Trumpit në dialogun Kosovë-Serbi. Ndërkohë që ky konsensus brenda Bashkimit Evropian që është organizatë kolektive 27 anëtarë është treguar se qartë që askush nuk i mbështet, ndoshta Anglia, por sjellja angleze, Anglia nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, është një sjellje që zakonisht është në mes të Shtetit Bashkuar dhe të Bashkimit Evropian. Do nuk besoj që ata janë duke mbështetur në këtë aventurim të pa kuptim. Aventurim. Pra gjithë sjellja e Kurtit është një aventurë. Aventurimi pa kuptim, i cili nuk shon askund. Do të shohim fakset çfarë do të prodhojnë ditën në vijim dhe çfarë qëndrimi do të mbajë zoti Kurti. Të falenderoj zoti Nazar për bisedën në studio. Mirë, ndalemi tek një zhvillim i aktualitetit në vendin tonë. Ish-kryetari i Bashkisë së Durrësit Van Gjush Dako ka kërkuar ndryshim të masës së sigurisë. Lidhemi me kolegun Ermal Via. Ermal, të përshëndes. Ka kërkuar ndryshim dhe zbutje të masës së sigurisë zoti Van Gjush Dako. Çfarë ka ndodhur në seancën e sotme? Fabiola, në fakt, Van Gjush Dako në përmjet avokatëve dhe ti mbrojtës i është drejtuar gjykatës së apelit të posaçëm për ndryshim masës sigurie, ndryshe nga vendimi i dhënë nga shkalla e parë që caktoi ndaj Dakos masën e arrestit në burg. Kështu, Dako në përmjet avokatëve dhe ti ka kërkuar gjykatës së apelit të ndryshoj masën e sigurisë në një masë më të lehtë, siç janë ato të arrestit shtëpiak apo detyrimit për të paraqitur në prokurori. Deri në këtë fazë nuk është caktuar ende se kush do të jetë gjyqtari që do të shqyrtoj kërkesën e Dakos, apo dhe datat në cilin pritet të zhvillohet seanca në gjykatën e apelit të posaçëm. Por, kujtojmë në fakt që Dako u arrestua me urdhët prokurisë të posaçme për dy akuza, apo më saktë për akuzën e shpërdorimit detyrës të kryer në dy raste. Fillimisht sa i takon ndërtimit në një pallati në qytetin e Durrësit, ku sipas prokurisë Dako nuk ka zbardhur lejen e ndërtimit dhe për këtë janë kryer shkelje duke lejuar ndërtuesin që të vazhdojë ndërtimin e pallatit në kundërshtim me ligjin, madje duke shtuar edhe katër tjera shtesë në kundërshtim me ligjin. Në lidhje me akuzën e dytë, sërish për shpërdorimin e detyrës, bëhet fjalë për blerjen e një, po themi, një leje zhvillimore sa i takon zhvillimit të vijës bregdetare, që sipas prokurorisë Dako në bashkëpunim me persona të tjerë kanë dhënë fishuar vlerën e saj. Por nga ana tjetër, Dako në datën 8 qershor, ditën në cilën u njohë me masën e sigurisë arrest në burg, ka mohuar akuzat, ku është prehur se kanë qenë specialistët ata që janë marrë me hartimin e procedurave. Kjo sa i takon dy rasteve, qoftë dhënies së lejes për ndërtimin e pallatit, qoftë mandeje dhe sa i takon edhe procedurës për tenderin për blerjen e lejes zhvillimore, kjo sa i takon vijës bregdetare. Ndërkohë, Ermal, edhe për një çështje tjetër të lutem, sa i përket një proteste që është zhvilluar sot përpara gjykatës së Tiranës, janë miqt e Enjo Saliajt, i cili është aksidentuar disa kohë më parë, dhe ata kërkojnë që gjykata të mos lirojë pikërisht drejtuesin e mjetit që shkaktoi aksidentin. Mund ta thuash pak më tepër për këtë gjë? Fabiola, në fakt bëhet fjalë për një protest të pazakon, duhet thënë, në dyert e gjykatës, ku një grup të rinj që kanë qenë dhe shok të Enjo Saliasit, një 19-vjeçari që humbi jetën në një aksident mbrëmjen e dy shkurtit këtu në kryeqytet, teksa u përplas nga një makinë në kohën që ishte duke lëvizur me një patin drejt, po themi, banesës së tij në zonën e freskut në kryeqytet. Të rinj të cilët janë drejtuar sot gjykatës së Tiranës, janë në shenjë proteste, në fakt, i kanë bërë thirrje drejtësisë që të japë një vendim të drejtë sa i takon drejtuesit të automjetit Sildi Krashi, i cili përplasi për vdekje shokun e tyre. Ata, po themi, janë drejtuar me pankarta ku kanë kërkuar drejtësi dhe i kanë bërë thirrje gjykatës apo dhe prokurorisë që të japë dënimin e merituar sa i takon shoferit i cili shkaktoi dhe aksidentin. Kujtojmë në fakt që Krashi ditën kur ka ndodhur edhe ngjarja është larguar më njëherë pas aksidentit, u ka tentuar t'i fshihet edhe policisë, por më pas përfundoi në pranga. Ermal, të falenderoj. Të falenderoj për raportimin sa përket këtyre dy zhvillimeve. Shkojmë njëherë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Gerta Vasku për të folur për një tjetër temë, sa i përket përfundimit të shkollës për ciklin para universitar. Sot është dita e fundit që nxënësit ulen në bankat e shkollës. Gerta?
dita e fundit pa. E mësimi për të gjithë nxënësit e klasave 9-vjeçare dhe klasave të 10-ta dhe të 11-ta të shkollave të mesme. Unë të thotem në shkollën Jerionin Derada në kryeqytet, nxënësit kanë zhvilluar orët e mësimit sot, më pas janë përshëndetur me shokët e tyre të klasës dhe mësuesit për të marrë pushimet e verës dhe për të rikthyer sërish në bankat e shkollës në shtator. Ndërkohë Ministria e Arsimit ka publikuar më herët e udhëzimin për vitin e ri shkollor. Shkolla do të nisë në datën 11 shtator të vitit 2023 dhe do të përfundojë në 14 qershor të vitit 2024. Gjithashtu si pas udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, janë përcaktuar edhe periudat e pushimeve. Për nxënësit e klasave të shkollave 9-vjeçare do të ketë dy periuda pushimesh, një periudhë në gjatë festave të fundvitit, pra në fundvit, dhe periudha tjetër në javën e parë të muajit prill. Gjithashtu, si pas udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, është përcaktuar edhe kalendari i provimeve kombëtare të arsimit bazë. Këto provime për klasat e 5-ta dhe ato të 9-ta do të zhvillohet midis datave 17 dhe 18 qershor të vitit 2024. Nxënësit do të testohen për gjuhën e huaj, gjuhën shqipe dhe matematikën. Okay. Gerta, në fakt, nuk e di, a patë mundësi të bisedoje me nxënësit të cilët sot kanë patur edhe ditën e fundit të tyre të shkollës, si janë shprehur ata, janë të gëzuar që do të kenë 2 muaj e gjysmë gati pushim, apo ka dhe nga ata të cilët janë dashuruar me shkollën dhe në mërziten që shkolla përfundoj? Po, një pjesë e nxënësve janë të lumtur që do marrin pushimet e verës, gjatë bisedave që un kam pasur me ta, më kanë treguar dhe se si do t'i kalojnë. Një pjesë thonë që do të lexojnë libra, ndërsa ka dhe nxënës të tjerë që mbyllja e vitit të ri shkollor sigurisht i mërzit, pasi do të ndahen nga mësuesit dhe shokët e tyre të klasës. Gerta, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Mirë, kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, por më tepër njoftë të klikoni në webin tonë abcnews.al për të marrë informacionet e fundit për gjithçka ndodh vend rreth dhe botë. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe nëpërmjet valëve të radios 105 FM. Do të shihemi sërish bashkë në lajmet e orës 15:00 që ndroni me ABC.